Klubi i shkrimtarëve Bota e Re në bashkëpunim me bibliotekën e qytetit kanë promovuar librin e studuesit korçar Ilija Karanxha, Marino Skodrensi. Sipas sekretarit të klubit të shkrimtarëve Arjan Kallço, ky libër vjen në një vit jubilar, ndaj dhe u mendua që promovimi i tij të kryej në Korçë. Në këtë vit jubilar, ai ka sjellë një vepër tjetër ku në sjell të plot idenë e një barleti beçikem, jetën, veprat dhe gjithë veprimtaria e tij si humanist dhe si babaj i historiografisë shqiptare. Kështu që unë mendoj shkenca historike ose shkenca letrare duhet të marrë për bazë dhe këto dokumenta dhe këto mesazhe të Zotit Ilija për të hedhur dritë mbi atë histori që ndoshta deri dje kishte dritijet e veta, pasi ai është një studiues që shkleton jo vetëm arkivat e vendit ku jeton në Itali, por njëkohësisht në bisedat që kemi bërë edhe me Gjermaninë apo me Zvicrën. Kështu që plotësohet kuadri i dokumentave në lidhje me beçikemin apo barletin dhe jetën dhe veprimtarinë e tij. Një libër që shtron problemin e autorësisë së veprave Historia e Skënderbeut dhe Rrethimi i Shkodrës, të cilat deri sot janë konsideruar vepra të Marin Barletit, duke krahasuar një mori të dhënash historike, filologjike dhe ikonografike, Karanxha me një logjik të shëndosh e ka tronditur fort problemin dhe sjell konkluzione të reja. Vepra që publikuam së fundi janë në dy variante, një në variant italisht dhe një në variant shqip, ka për qëllim kryesor, jo vetëm do me thënë të sill fakte të reja që eliminon dualitetin barleti për që kemi, po njëkohësisht shtjellon edhe jetën dhe veprimtarinë e këtij humanisti të shquar në rilindjen evropiane. Mbi të gjitha, në përmjet Beçikemit, neve kemi mundësi të njihemi edhe me familjen e tij të afërme, që ishin më të një familje shumë e madhe, patriarkale, si që ishin atë kohë, po që lideshin drejt për së drejti edhe me Skënderbeun, Marianitasit dhe me Cernoevicët që ishin në Montenegro. Në promovimin e këti libri, morën pjesë antar të klubit të shkrimtarve, miq dhe dashamirës të librit.